Partia Demokratike e Kosovës në Ferizaj përmes një konference për media kanë ngritur shqetësim për mos finalizimin e objektit të ri të zjarfikësve që ndodhet në rrugën Enver Topalli. Selim Arevci nga ky subjekt politik tha se megjithse janë ndarë 200.000 euro për këtë objekt, ai akoma nuk është i gatshëm për zjarfikësit e Ferizajt. Për këtë objekt u ndon dikon shuma 150.000 euro, gjithashtu u bë edhe një destinim tjetër për këtë, dikon në vlerë 50.000 euro. Shuma totale për 200.000 euro, por fatkesisht nuk u destinuan për objektin fjalë, sepse as nuk ka të ndërim dhe as nuk ka destinim tyre mjeteve dhe nuk dihet se nga kanë shkuar këto para. Kryetari vazhdoi me avazin e vjetër, me shkelet ligjore. Ai hapi prap konkurs për zjarfikës, por kësaj here ai e bëri në kadër të kontratës mbi vepër apo siç quhet kontratës për shërbime të çanta, dhe sa fatin aplikimit u caktua vetëm 5 ditë. Duke punësuar prap persona familjar dhe grupacionit të ti partijake dhe klienteliste. Për pos mos respektimit të procedurave ligjore, a i bëri edhe mos përfiden e shoqatës së zjarfikësve. Duke ju përgjigjur këtyre akuzave, zëdhënësi i komunës së Ferizajt Naim Ferati tha se janë pikrisht borxhet që pushteti aktual ka trashëguar nga qeverisja e PDK-s, ato që kanë pamundësuar finalizimin e këtij objekti. Siç dihet është vit zgjedhor dhe pritet që do të ketë reagime dhe do të ketë teza ndryshme të cilat do të ngrihen vend e pa vend. Për këto të cilat janë thonë nga opozita, sidomos vlerat të cilat janë ndarë për funksionalizimin e qendrës së zjarfikësve, ajo vlerë monetore të cila ka qenë planifikuar me projeksionet buxhetore të vitit paraproke, është tërhequr si vlerë nga përmbaruesi për shkak obligimeve që të cilat janë krijuar nga ish-qeveria dhe për shkak borxheve që janë trashëguar nga kjo qeveri, përmbaruesi ka paguar disa obligime nga këto vlera të cilat janë kënë në projektin buxhetor të vitit 2016. Gjithashtu te puna e punësimit të cilat është ngrisi shqetësim, besoj që nuk qëndrojnë ato që janë thonë, për arsye se ata të cilët janë punësu si kodrë në kodrë të nevojave dhe kërkesave që ka pos qendra zjarfikëse në Ferizaj, dhe si shdjet, ky institucion ka edhe më shumë nevoja për më shumë punëtor. PDK kanë ngritur shqetësim edhe për mosmarrjen e numrit emergjent. Sipas këtij subjekti, me këtë qeverisje, Ferizaj asçi do të ketë ndonjëherë një numër të tillë. Para një jave, komuna Graçanicës fitoi apo mor kodin 112-shin dhe qendrën e alarmimit, ndërsa komuna jon apo regioni i komunës tonë, i cili përbëhet për 4 komunave, ende nuk e ka një të tillë. Ne dyshojmë se nuk do të ketë për një kohë të gjatë, sepse kjo qeverisje, përveç se është dështuar në të gjitha aspektet, është pothuajse më skandaloze edhe tek çështja e sigurisë. Qendra e alarmit do të funksionalizohet dhe do të bëhet nga Ministria e Punëve të Brendshme, e cila është në kuadër të kompetencave të tyre. Besoj që edhe opozita kanë pas mundësi që të informojnë shumë më shumë për shkak njerëzve që përfaqësohen në Ministrinë e Punëve të Brendshme nga PDK-ja, për gjitha këto procedura, për arsye se siç dihet sektori zjarfikësve apo kjo fush e zjarfikëse është në kuadër të ligjit të cilat i takon Ministrisë të Punëve të Mbrojtshme dhe besoj ata kanë pas kontakt, pyesin dhe ta konsultojnë për këto procedura. Ndërkaq sa i përket qëndrimeve të PDK-s në lidhje me planin zhvillimor komunal, shefi grupit kuvendor të këtij subjekti në Asamblenë Komunale, Gazmend Bytyçi, tha se qëndrimet e antarëve të kësaj partie për këtë plan janë të njëjta dhe se janë duke analizuar këtë draft ku më pas do të publikojnë edhe të gjeturat.